gjakmarja dhe vegjysia, një fenomen që prej kosh ka sjell drama dhe tragjedi në shoqërinë shqiptare, një fenomen i vjetër sa vetë shoqëria njerëzore. Në kanunin e Lek Dukagjinit konsiderohet si një dënim kapital, është marrja e jetës së atij individi për të marrë hak. Palafajtori është e detyruar të ngujohet sipas rregullit kanunor dhe afateve të përcaktuara në kanun. Fenomeni gjakmarjes dhe ngujimit është i shtrirë edhe në qytete të tjera dhe ai nuk ka asnjë lidhje me kanunin, të cilit i atashohet shpesh, pasi në statistikat e policisë rezulton të ketë edhe gratë ngujuara. Intervista që realizuam me avokatin Zoti Osmani dëshmon se gjakmarja është bërë një fenomen i madh social dhe megjithëse shteti ka vendosur dënime penale të rënda, përsëri nuk ka dhënë rezultate në mendjen e njerëzve. Shteti ka marrë masat që këto vite ka qenë të paktën një dënim penal, jo më pak se 30 vjet burg, dhe një dënim të përjetshëm. Ligji penal thotë që personi që kryer një vepër penale të dënohet që mos të kryej të tjera, duhet të dënohet që të vënë mend të tjerët, duhet të dënohet që personi ta vuajë dënimin për atë vepër që ka kryer. Dhe personit duhet të dënohet me qëllim që të riedukohet dhe kur të dalë jashtë në shoqëri të ketë një sjellje tjetër. Ju mendoni që të gjithë anëtarët e familjes të jenë të ngujuar? Gjithmonë ka qenë që pritet mashkulli i shtëpisë. Nësa femra, normalisht edhe kanuni ka dënuar një person i cili vret një femër për të marrë hak. Dhe me këtë pikpamje femra është më e lirë në kuptim të lirisë së lëvizjes saj nga banesa dhe për punë të tjera. Sot, edhe pse kanë kaluar shekuj të tërë, kjo relikë e kohës dhe zakoneve shqiptare gjen forcë dhe shkumplurin e saj her pas here. 40 kilometra larg kryeqytetit shqiptar, pikërisht në Thuman, mes shumë fëmijëve të rinjve të tjerë jeton familja Suelit, që në fakt nuk janë më si të tjerët dhe duke se nuk do të jenë më si të tjerët. Vetëm pak metra e ndajnë shtëpinë e tyre nga shkolla, por më pak metra e ndajnë njerëzit që duan të marrin hak te kjo familje. Një krim i ndodhur prej 3 vitesh më parë, i ati Suelit Qemali, pas një konflikti në gjak ndjesie sipër vret qinjën e tij për motive pronësie, duke ndyshuar krejtësisht rjedhën e jetës së kësaj familjeje që tashmë ndodhet në gjak me familjen e fëmijit. Ka 4 vjet që nuk e ka parë shtëpinë e tij babai Suelit dhe familja e të vrarit do të vrasë djalin e tij, se ashtu e do zakoni, duke mbrojtur moralin dhe dinjitetin e tyre. Sueli, një djalë të cilin këto 3 vite e kanë mbushur me ankth dhe trishtim, pasiguri dhe shpresë. U ngujua në moshën 18 vjeçare, sot ai bën plot 20 vjeç dhe si një i ri do të festojë në ritmet e muzikës që pëlqen, të argëtohet me shokët apo dhe me ndonjë shoqe. Dua të mësoj, dua të bëj universitetin, siç e kam pasur edhe. Dua të bëm pjesë e shokëve. Ka herë mbyll veshët kur gjoj qeshurat e aty në kur dalin nga shkolla. Vin më qu me hap djerën dhe shkoj prap aty pranë në tyre dhe po kjo që nuk bëhet. Mësuesit vin për herë për të mos e lënë këtë djalë të zgjuar si pas tyre pa dituri, por jo se e kanë për detyrë, por se ndjen dhimbjen e këtij të riu që kanë unë mbyll dyert një herë për gjithmonë. Sueli e quan veten tashmë burr dhe lotët në sytë e tij nuk gjejnë vend, ndaj i rëshkasin me sfaqeve dhe i mblidhen në gryk. Ai shpreh se ka ditë që gjendja e tij emocionale rëndohet dhe e gjen veten plot mlef, mërzitje dhe ankth. Shpresa dhe ëndrat prej të riu janë ato që e mbajnë atë të fortë dhe bëjnë të zhndrisë fytyra kur përmend lirinë dhe ato që ai do realizonte kur të dilte prej errësirës. Dinë se shumë shpesh shikoj një ëndër, sikur jam në dhomë të izoluar dhe tentoj i tiki nga drejtarja, por hekurat zmallohen sa më shumë. Edhe kur mdel gjumi, mbyll sy se dua shoh prapë atë ëndrën, dua dëshiroj që ta përjetojmë vërtet atë, të jam i lirë. Për shkak të izolimit të detyruar, familja Suelit jeton në një gjendje ekonomike të vështirë. Instituti i pajtimit kombëtar të gjaqeve i mundëson familjes së tij shumën prej 100 euro në muaj, por edhe pse është një lehtësim i madh, nuk mjaftojnë. Ata janë 4 fëmijë. Gjin Marku, drejtori i komisionit të pajtimit, shpreh se misionarët kanë 20 vjet që punojnë pa u ndalur kundër gjakmarrjes dhe në mbrojtjen e viktimave të pafajshëm. Misionarët e paktit kombëtar kanë arritur rezultate të jashtëzakonshme në punën e tyre, duke bërë atë që nuk ka qenë në gjendje të bëjë shteti. Nga statistikat që ka policia e shtetit rezulton 67 familje me vetë kufizim lirie të ngujuar, ku sipas qarqeve janë në qarkun e Shkodrës 48 familje, në qarkun e Kuksit 13 familje, në qarkun e Lezhës 4 familje. Persona me vetë kufizim lirie numërohen gjithsej 135. Studentë ngujuar për shkak të fenomenit të gjakmarrjes nga statistikat rezultojnë se janë 30 të tillë që nuk frekuentojnë shkollën.
Shumë universitete në Kosovë kanë ofruar bursa për këta student, por në Shqipëri nuk është gjendur ende formula për të shëruar këtë plagë të shoqërisë, një herë për gjithmonë. Duhet përmendur fakti se nëse ata largohen, nuk mund të kthehen pas, se rreziku për jetën është i madh. Mos vrisni jetën.